يا مكة بثي الأنسام فضيوفك أهدوك وئاما ورياضك أهدت لمدانا حبا بهدانا يتسامى فابتسمت برؤاك فتاة وامتلأت بنداك سلامة عابقة يا مكة أنت من ملأ روابيك خزاما قالت ها هن على دوحي فتياتي شمسي والقمر فالعطر والرائين ثروه والنور أمامي منتشر غردن فغردت الدنيا وبدت من حولي تزدهر فتياتي يا أمل الدنيا إني لهداكم أنتظر يا مكة بثي الأنسام فضيوفك أهدوك وئاما ورياضك أهدت لمدانا حبا بهدانا يتسامى فابتسمت برؤاك فتاة وامتلأت بنداك سلامة عابقة يا مكة أنت من ملأ روابيك خزاما لو سألوا في حي شفانا عن صرح وافل لشفاه لا جبت وقلت فتياتي يحملن وفاء ألقاه يا طهرا عانق أشرعتي ما ابتهجت مكة لولاه يا سفنا تبحر حاملة بشرى المستقبل وسناه بشرى المستقبل وسناه بشرى المستقبل وسناه يا مكة بثي الأنسام فضيوفك أهدوك وئاما ورياضك أهدت لمدانا حبا بهدانا يتسامى فابتسمت لرؤاك فتاة وامتلأت بنداك سلامة عابقة يا مكة أنت من ملأ روابيك خزاما مكة بثي الأنسام فضيوفك أهدوك وئاما ورياضك أهدت لمدانا حبا بهدانا يتسامى إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فلندرويم الله فوتشي بلوت Ai është i vetmi i cili është meritor për falëndërime, lavdata dhe adhurime. Ai është një i vetëm, i pa shoq, i pa fillim, i pa mbarim, i gjallë, i përhershëm. S'ka lind nga askush, askush nga ai nuk ka lind. Nuk lodhet, nuk kotet, nuk e zën gjumi. Është i pa nevojshëm për asgjë dhe çdo gjë ka nevojë për të. Jeta dhe vdekja jon janë në duart e ti. Ne vetëm ati i mbështetemi, tek ai e gjejmë prehjen dhe qetësin ton, prej ti falje dhe ndim kërkojmë. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej të ligave të shpirtit ton,
Kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej cytjeve të shejtanit të mallkuar. Salavat dhe selame pareshtur i dërgojmë më të dashurit ton Muhammedit a.s. Të ndëruar vëllezër besimtar, kjo gjymosë sot është gjymoja e dytë me radhë prej kur ka fillu muaj Shawal, muaj i cili vjen me njerë pas muaj të Ramazanit, muaj të cilin e kemi për cil, dhe duhet të mbetet në kujtesën ton, për të mos thënë duhet të mbetet breng e jona, vazhdimisht që të mendojmë dhe të lutemi tek Allahu fuqiplot për adhurimet tona që i kemi bo plot një muaj dit, agjërimin ton, namazin ton, lutjet dhe ibadetet në përgjithësi, shpresa dhe dëshira jon është e madhe që Allahu t'i ketë pranu prej neve. E lusim Allahu dhul gjelal që Allahu inshallah i ka pranu prej neve të gjitha adhurimet dhe ibadetet që i kemi bë për te. Une kam vendosë sot të mos ndahem prej temës se Ramazanit. Sigurisht jam i sigur që edhe imami ju i nderum javën që kaloj, sigurisht ja ka kushtu për cilje së Ramazanit dhe gjendjes ton pas Ramazanit, cila duhet tjetë ajo. Unë kam zjedhur 3-4 porosi që dëshiroj të përkujtoj vetën dhe gjdo njërin për juve me statusin ton tani pas Ramazanit. Një muj dit kemi qenë të angazhum dhe përkushtimi ynë ka qenë në nivelin e duhur në raport me Zotin të Baraka wa Taala. Kemi bo përpjekje që të arritim kapacitetin e ibadeteve dhe adhurimeve tona karshi Allahut sa më shumë. Sigurisht se muaj Ramazanit është i atill, edhe ambientin të cilin në afron muaj Ramazanit është i atill që ne jemi më të përkushtuar gjatë Ramazanit. Gjatë që mas Ramazanit nuk mbetet i njëti përkushtim i joni karshi obligimeve që i kemi ndaj Allahut të Baraka wa Taala. Mirë po, porosia parë që dëshiroj ta përkujtoj vetën dhe çdo njërin prej juve është se ne nuk duhet në plotni të ndërprejmë veprat tona të mira edhe mas Ramazanit. Ne duhet të vazhdojmë me veprat mira edhe mas Ramazanit, nëse jo me të njëjtin kapacitet edhe me të njëjtin intensitet. Vazhdimësia e veprave tona të mira, vazhdimësia e ibadetit ndaj Allahut nuk duhet të ndalet. Allahu fuqiplot në Kur'anin famlart në porosit me këto fjalë për këtë aspekt: wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allahu fuqiplot në thret që ne të vazhdojmë përkushtimin dhe adhurimin ton ndaj ti deri në vdekje. Muslimani besimtari i mirë fillt, muslimani i vërtet, për kushtimin, për uljen, ibadetin e ti ndaj krijusit të ala nuk e ndërpren deri në vdekje. Dhe ne nuk i kemi bo ibadet Ramazanit, ne nuk e kemi adhuru Ramazanin, ne e kemi adhuru Zotin e Ramazanit, Allahu dhul gjelal. Ne nuk i kemi bo ibadet Ramazanit, ne i kemi bo ibadet Allahut. Dhe edhe mas Ramazanit kërkohet prej neve që përkushtimi dhe adhurimi ynë të mos mungoj. Kjo është çështja e parë. Çështja e dytë: të ndëruar vëzër, çdo njëri prej neve ka bo përpjekje të bën vepra të mira, duke fillu prej kryrjes së obligimit të agjërimit, faljes namazit, leximit të Kur'anit, pastrimi pasurisë, dhënia e zekatit, nxjerrja e zekatul fitrit e kështu më radhë. Është më rëndësi për çdo njërin prej neve ato vepra të mira që i kemi bo për Allahun me i rujt. Është më rëndësi që vepra tona të mira që i kemi bo për Zotin ton dhe shpresa dhe lutja jon është gjithnjë e fuqishme që Allahu inshallah i ka pranu prej neve. Mirë po, ka rëndësi jetike me i rujt vepra tona të mira mës më uprish. Tash automatikisht këtu zënjoni për juve mendon dhe bën pyetje në vetveten e tij.
A thu vall ka mundësi veprat e mira më uprish? Po. Dëgjoni vllazën, në ngjarje për një grua në Mekë që ka jetuar në kohën e pejgamberit, nuk ka qenë muslimane dhe ka qenë grua e çmendur. Çka ka bëu kjo grua në Mekë? Allahu ka zbrit ajetin 82 prej surës Nahl për këtë grua. E ka regjistru Allahu shembulin e keq të kësaj gruaje dhe ka mbet ky shembull i keq si një standard deri në fundin e botës. Ju lutem dëgjojni ngjarjen. Një grua në Mekë nuk ka qenë besimtare, prej i dhujtareve të Kurejshve, ka qenë e shkallët, ka qenë e zoja, e ka ditë shumë mirë zanatin me e përpunu leshin, edhe pastaj me qendis. Po gjithmonë kur ka ardhë në fund të punës së saj, dhe ne po flasim për një kohë para 14 shekujve, ku teknika e fabrikat e mjetet, para 14 shekujve mjetet e kohës moderne, sot që ne i kemi halijat, i kemi tepijat, i kemi qebet, ku e diune, në atë kohës kanë egzistu. Dhe deri te përpunimi i penit, i leshit, ku e diune, o konë shumë vështirë në ardhë. Ne para 40-50 viteve i dim gjyshet tona që kanë punu vek, sa kanë hek për me përpunu pejin, për me bo vekin, dhe sa procedura dhe ka qenë e nevojshme mu mobilizu një numër i madhi njerëzve deri sa ka arën përfundim një punë. Kjo gruja e ka ditë zanatin shumë mirë, po kur ka arën fund punës, si kur një njeri që e merë edhe donë me qendis një goblen, donë me punu një tepi, kur ka arën përfundim punës, o shku e ka prish krejt punën e saj. Nuk ka vepru kështu vesh njere, gjithmonë kështu ka vepru. Edhe kërë kanë pa njerëzit që ka përbën kjo gru, kanë thonë kjo është gru e qmendur. Se njeri u i menqur nuk e prish punën e vetë, mundin edhe djerësën që e derdhë nuk e prish. Allahu Gjellu Ala për këtë gru e ka zbrit ajetin 82 surës Nahl, ku Allahu thëtë: Wala takunu kelleti naqadat gazleha min ba'di kuvëtin enkatha. Allahu përësit dhe shembulli i kësaj gruje është vetëm një simbolik. Mirë po, mesazhi dhe mësimi i ajetit mbetet standard deri në fundin e botës për njerëzit që bojnë punë të mira e mos t'i prishin punët e tyre të mira. Allahu përësit dhe thëtë: mos u bë sikur ajo gruja. Nuk është më në cita shkush është ajo gru. Nga një herë edhe njëriu i parë në cishëm hin histori dhe botë i rëndësishëm, për të mira apo për të keq. Mos u bëni sikur ajo gruaja e cila në përfundim të punës së saj e ka tërhek një fije gabimisht dhe e ka prish krejt punën e saj. Sikur një grua që merë dhe qëndis, gavëran, bën punime, kur do në anë në fund me përfundu projektin e saj, e ka ngre një fije gabim, e ka prish krejt punën. E dini, në gjuhën e popullit këti shembulli, si i thojnë, në popull thuhet ndryshe. Është pak banale, po për e përdori. Populli thot, lopa e mirë e qetë një sasi të madhe të qumshtit, po kur zotnia afrohet me marë qumshtin, im shon shkelme dhe krejt qumshti shkon poshtë. Ashtu ne kemi bo punë të mira në Ramazan. Nuk duhet të lejojmë të prishin veprat tonat mira me veprat tonat këqia mas Ramazanit. E dini për vlazën se në Ramazan ne gjatë kohës kur kemi qenë duke agjeru, shumë herë i kemi përngja fuqishëm me leqve. Dëgjojni këta dhe njëherë me vëmendje. Në kohën kur kemi qenë agjerushëm, gjatë asaj kohës sa ke qenë agjerushëm, ti i ki përngja me leqit. Qysh? Me leqi nuk han, me leqi nuk pin, me leqin Allahu ka kriju vetëm me energji pozitive dhe me bo mirë. Ti je largu prej ushqimit, je largu prej pijeve, je largu prej epshit, e kontrolon epshin, pastaj ke shku hala ma larg, je mundu me kontrolu syrin, veshin, veprimet, shprehjet, sjellit e tua. Dhe më thonë gati ke ardhë në shkallën e me leqit.
sa mirë është me vazhdu njeriu me i përngja me leqit. Ne s'dojmë më konë me leq. Edhe nëse dikush, nga devotshmëria, nga dëshira e madhe më u bo i mirë, nga altruizmi, donë më u bo me leq, kështu Allahu nuk pranon. Sa Allahu me pas dash, na kishë bo me leq. Pa Allahu na ka bo njerëz. Dhe njeriu i ka ato komponentet e veta naturale që Allahu e ka kriju të atil që gabon, që joshet, që lakmon, që haron. Këto jonë karakteristika që përkojnë me natyren e njëriut. Mirë po, ko pas kohë, është mirë me i përngja me legjve, në kuptimin shpirtror, në kuptimin e devotshmëris, në kuptimin e të mirës, në kuptimin e zbardhjes dhe fisnikrimit të shpirtit. Mirë po vlaze. Para mendo një njeri që sa është në gjinushëm i përngja me leqit, a mundemi na me paramendu ky mas iftarit që ka mundet më u bo nëse nuk vazhdon në të njëjtën linje? Allahu na rujt, mundet me i përngja dreqit. Allahu na rujt, mundet me i përngja dreqit. Dhe po e marim dreqin si shembul nga natyra e ti e keqë dhe e prisht. Andaj, këtu po du me dal për me e përfundu këtë të dytën. Ne një muj dit kemi bo veprat mira. Nëse i kemi bo sinqerisht për Zotin ton, nëse përkushtimi ynë ka qenë i sinqert, nuk duhet me leju me pas ndryshime drastike. Një muj dit po falet, një muj dit po vjen gjami, një muj dit pe përmend Allahun, një muj dit pe hap Kur'anin, një vet muj kurs pe përmend Allahun. Këti njerit duhet me aqit një pikpytje të madhe për sinceritetin dhe për kushtimin e ti. A thu e ka pas për i me kjo njeri? Nëse e ka pas për i me, kjo në kretë dalojmë, në kara ajo dëshira e madhe për kushtimin, mirë po nuk bon me pas dalime ekstreme. Duhet më konë apet nga që aty ku e në konë. Për ato vazën duhet me i rujt veprat tonat mira, se me bo mos me i rujt veprat tonat mira, e kemi një rezik. Cilë reziki? Është reziku me në kap ajeti ku Allahun kuran thët, ja ju helledhine amenu, la të khunu Allaha wa la të khunu Rasule. O ju besimtar, mos e trahtoni Allahum dhe të dërguarin e ti. Allahun arrujt, ja Rabbi, ne ja kemi ja besin Allahut. Kur jemi konë botën shpirtërore, ja kemi ja besin Allahut dhe jemi zotu për robrin dhe Allahut. Dhe është keq me bo me e trahtu këtë besë që ja kemi jep Allahut të barë këvatala. Dhe e fundit, për pjesën e parë, sigurisht edhe imami ju ka porosit, une edhe njere po e ri për sëriti, ndoshta për dikon ka dobi, pejgamberi alayhis salam ka preferu, ka porosit, Ramazanin me për cil edhe me 6 ditë të mujit Shawal. Për afërsisht i kemi edhe 3 javë që kanë mbet, për afërsisht, që kanë mbet prej mujit Shawal, mirë është me i agjeru ato 6 ditë, me qëllim me marë shpërblimin e agjerimit sa një vjetë. Qysh sa një vjetë? Ne i kemi agjeru një mujë, 30 ditë. Një ditë që i kemi nxinu ne, të Allahu është sa 10 ditë. Se kanuni Allahut është, kur robi e bën një të mirë, Allahu startin e shpërblimit për robin e ka me 10 mira. Dhe gjeni o vlazen, shiqeni qëfar bujarijet madhe e ka Zotë jonë Gjelle Gjelalu. Shiqeni qëfar bujari, qëfar gjymer të lëku e ka Allahu Dhul Gjelalu. Robi, kër e bën një pun të mirë, Allahu shpërblimin, starti, filimi i shpërblimit filon me 10. Pasta i varët sa ma e sinqert, është vepra shpërblimi rritët. Ne një dit kër e kemi gjunë në gjinu, të Allahu është sa 10 dit. 30 dit, jonë 300 dit. Po neve po në mbetin edhe 60 dit për afërsisht për mu kompletu shpërblimi i vitit. Këto 60 dit, nëse i agjerojmë, dita e ka vlerën e 10 ditve bëjnë 60, 360, 360 bëjnë, 300 Ramazanit, 60, 6 dit Shawalit bëjnë 360, edhe e marim komplet shpërblimin e një vitit agjerimin. Ky nuk është obligim, agjerim obligativ, është agjerim vullnetar, mirë është me provu, me agjeru, nëse mundemi, Allahu na pranoft agjerimin dhe lutjet tona në përgjithësi. Kërkoni falje për veten dhe familjen tuaj. Allahu është falës dhe mëshirues. Kulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Para se të lutemi dhe ta përmbyllim hutben e kësaj dite të sodit, kësaj dite madhështore, ditës Xhumë, dëshiroj edhe
Me pak fjalë, me përmbledh një ngjarje të rëndësishme sot që e përjeton qyteti jonë. Sigurisht të ndërum vëllezër, ju të gjithë e dini se sot ne në ditën e sotit, ditën e gjumos, sot qyteti jonë ndihet i krenum. Kemi privilegjin se sot neve na viziton presidenti i Shqipërisë. Presidenti i Shqipërisë, dhe kjo është një nder i madh për ne, për qytetin ton, për të parin e komunës, për krejt qytetarët, dhe ne ndihemi krenar që i pari i shtetit shqiptar, shtetit ton anë, vjen dhe na viziton. Unë kisha pas dëshirë që prej kësaj vizite të gjithë ne të reflektojmë dhe të ndalemi dhe të bëjmë një analizë të shpejtë. E para të falenderojmë Allahun pafundësisht që Allahu na mundësoj që të lirohemi prej robris shkaut. Elhamdulillah. Falendrimit i takojnë Allahu që jetojmë vatanin tonë të lirë dhe nuk jemi nën robni dhe nuk jetojmë nën ankthin e regjimeve të poshtra. Kujtojnë i vëllezërit tonë në Siri që ne i shohim ato skena të tmerrshme ditën dhe natën që ka hekin ata në munges të liris. Në munges të liris as gjymonës këshim ujtë me e falë. Në munges të liris as të fmi në shkollë nuk e qënë. Në munges të liris as biznes nuk mundesh me e bo. Andaj veliria është një pridhurata dhe më të mëdha që Allahu ja japë një populli dhe ne duhet të arrujmë këtë liri. Se e kemi pagu shtrejt çmimin e liris si popull. Gjenerata dhe breza të tana prej neve kanë rezistu dhe kanë fliju dhe kanë hek për ma arë ne këtu ku jemi sot. Dhe nuk në ka hije ne me u marë me pun të liga, nuk në ka hije mos me kontribu me ndërtu vendin ton, qytetin ton, shpin tonde, familjen tonde, me erujt vatanin. Se dashuria për vatanin është dashuri e natyrshme. Dashuria për vatanin është dashuri e natyrshme që Allah kur t'ka kriju, t'ka kriju me dashë vatanin, me dashë gjuhën të cilës i përket, me dashë tokën mbi të cilën ecë, me dashë ujin që e pin e kështu me radhë. Andaj, e lusim Allahun fuqiplot që Kosova jonë, dhash Zoti, ka fillu me ecë në të rrugën e mbarë dhe në rrugën e mirë, që ne tarim suksese, tarim të mira e të mos në përsëritet asë një herë. Ajo gjendja e keqe kur kemi qenë të robnum në kthetrat dhe presionin e shkaut. Se ka herë se kemi ndiket fjallë, rallën digjojnë fjallën shka, se dikush edhe e sankcionon këtë fjallë, mos u bë ekstrem. Ata jonë sërbë, jonë qytetarë të Kosovës, mirë politika i pranën këto sende, po mirë o kanë ere me i përmenë se ata jonë shkije, edhe jonë dyshmonët tonë, edhe vartë dhe plakë të luftës, halaj kemi taze në pikin neve, e nuk do të me i haru ato, nuk do të me i haru ato, se dhe këtë gjami këtu e kanë përloqë, e kanë djegë, e kanë abuzu, shkijet. E dyta, dhash Zoti që vizita e prezidentit Shqipërisë në Kosovë tjetë një moment i bereqetëshem. Nuk dija i prezidenti adin kështu me mendu, po une po bëjdo, i shala adin me mendu, tjetë moment i bereqetëshem e të duhemi ma shumë, të unifikohemi ma shumë, të bashkohemi ma shumë. Kosovë është e vogël. Këto partit tona me respektin matë madhin që e kanë për ta, janë vëzrit tona, këti mi vëzër. Nga njere po e humbin të ruan, po e humbin drejtimin dhe nuk po ju intereson interesi vatanit sa po ju interesojnë interesat personalet klaneve të ngushta. Vatanlit e vërtet gjithmon interesin e vatanit e kanë për para. Gjithmon vatanlit e vërtet. E ata që e kanë kuptu vatanin vetëm si zanat edhe profesion mukon mercenar, me marë vatanin veç mu pasunu, Allahu në shpetov për tyne, e ishala Allahu i fika ta e skemja si njerëz. Po ishala Allahu qën njerëz që punojnë për interesin e vatanit, e presidenti i Shqipëris ishala ka ardhë me kom të let e me bereqet, e i bashkan krejt kokat e këti populli, e marim vendimet shnosha, marim vendimet të drejta për ardhmerin dhe perspektiven e popullit tonë. Krejt në fundë vlazën, kam një lajmë për ju. Ditën e hone, në qytetin e 5, në ora 11, në teatrin e qytetit Istrev Begoli,
Kuvendi komunal i 5 ka vendos me shpall qytetar nderi doktor Recep Bojen, ish muftin tash ambasadorin e shtetit Kosovës në Arabi Saudite. Pjesmarja është e hapur, kush ka ko është mirë me shku me nderu, e kemi pas hoxhën imam Xhamit Kuqe, a i filet i ka marrë në pej, Haxhi Muhammed Gashi ka bo hoxhë doktor Recep Bojen, qyteti 5 i ka e buk doktor Recep Bojes, qyteti 5 e ka qu Recep Bojen, qyteti 5 i ka ndimu Recep Bojes me themelu fakultetin e studimeve islame, edhe a i ka jap kontribut madhë për ne, një farforme është i joni, edhe kemi obligim dajti me shku me nderu, edhe jemi të gëzum, edhe prej kuvendit komunal që i kara ndërmend, me shpall qytetar nderi një hoqë, një figur islame, një njeri që ka jep një kontribut për vatanin, për shoqërin dhe për Kosovën tonë. O Zotë Jon, në ndihma dhe në uzan rrugën e mbarë. O Zotë Jon, në forco zemrat tona rrugën e drejtë. Ja Rabbi, ndihmoj muslimanët në të katër anët e botës. Ndihmoj e popullin ton drejtojnë rrugë të mbarë dhe rrugë të mirë. Rinin ton u dhëzajnë rrugën e vërtet islame. Vëllezrit ton në Siri, ja Rabbi, ndihmoj. Shpejtoj e lirin e ty në sa ma shpejt, o i gjithë fuqishëm. Ja Rabbi, të lutemi që Kur'anin të bësh pranverë për zemrat tona. Bëje Kur'anin dritë dhe nur për gjoksin ton. Bëje Kur'anin ilaç për shpirtin dhe mendjen ton. Bëje Kur'anin shkëlqim të brengave tona, largim të derteve dhe të lashave tona, ja Rahimu, ja Rahman. O Zoti, unë na dhuro të mira në këtë botë dhe në botën tjetër, dhe na mbroj prej zjarrit të xhenemit. O Zoti, unë na fal neve, na i fal prindrit ton, falimbar muslimanët në ditën e gjykimit. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhal ladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala Ibrahim innaka fil 'alamin. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.